Pak shumë, ma shumë pa angazhomi ne se gjysha tyne, se bashkëprente e ty. Fëmija jonë ka qenë super në krasin. Ne e këna shiju që dësajnë, këta se shijujnë kërdi. A dhe shpesh herë dhe na vetë print, për me kalu një ko vetë, ja jo për fëminit një telefon ose një tablet. Edhe. Nuk di si me parandalu përveç print dhe përëndve do t'jenë kujdeshëm. Për përdorimin e rjetëve sociale për anës të fëmive, TikTok, Facebook, Instagram, a mënon që do t'me ndalu edhe qysh me ndonë që shkon zilja? Ndalu, tash, të e posë parasysh që është e pamënçme me ndalu, sidomos kote të ashtit, nështë ta kishë me qenë mira ma mirë me kontrolu, e sidomos në print, më kom pak ma të kujdeshëm. A me ndonë që nuk është që jemi edhe fort të kujdeshëm, në raport jo, me fëmijët me kontrolu që ka e në të jo, sa do, në përgjithsinë a i shumë shumicën e fëmijëve, thuj se ku do që ullisht në për restorane ose në rrugë, ose i shef me telefona, edhe shpesh herë dhe na vetë print, për me kalu një ko vetë, ja jo, për fëmijët një telefon ose një tablet, edhe. Në orën tjetër edhe shkollat pak, tash për na imponojnë me pas tableta, laptopa, për shkak që, për do të mu mishëru me teknologji, po pak është e te për taj e që apëndohë, si dhe mos me TikTok, se Instagrami këte në pak ma, po TikTok është, unë për veti nuk e përdori, asë fëmija, mirë po në përgjësi e shë që. Në krasi me fëminin ju, e juj, këtëre herë, fëminia dhe fëminia fëmive t'ju, a mendon që ma e lumë tërka qenë ajo e juja, apo kësa? Absolut, nuk diskutohet, fëminia ju në ka qenë super në krasi mësë. Ne e këna shiju që dhe sajnë, këta se shijujnë kur gjithë. A më ndosh mja o transmitu fëmive në ajloj që e keni boju shpesh, një omësun? Shpesh, gjatë pushimeve ishim edhe në fshatë, edhe i mora pak i cita në për fshatë, edhe i sëqarova së faloja këna lujte, qysh këna kalue, ku këna lujte. Mirë, për tash është e pamundshme atë sajnë edhe për neve ka sajnë një top me post ka sajnë super, dërsa tash. Kanë gjithë shkada për cënë të lumë. Po, nuk është të mirë kja fëmi me i lanë me i përdojrit të sociale. Qka me në qitë të përdojrit? Ka dhe të mira shumë, për shumë dhe të mirë, po ato të mira të pak i përdojrit, në ma shumë me i përdojrit se në teksia. Pra ndaj është mirë që prind edhe në shkollë arsimtar të kontribuin këtë drejtim, që sa ma pak me i përdojrit Facebook-un fëmi ato. A menon që prind sa të po angazhohen edhe shumë për parandalimin e përdorimit TikTok, Facebook? Pak shumë, ma shumë pa angazhohemi ne se gjysha atyne, se bashkëprente e tyne. Për fëmijët që nën moshën 18 vjeçare, që po i përdorojnë që ka shumë TikTok-un, Facebook-un, rrjetet sociale, a menon që është e dëmshme? Është e dëmshme, po kam atë këshillën që me shfrytëzu veç për mirë. Po atë rëgoj një rast, unë kom qenë para një 6 viteve në Izrael, dhe me një Gjerman, unë e u krasoj isha të i qmu Gjerman që janë punëtor të majo, ajo më tha, mas në krasën i meneve, me Estonin, që dolin nga sistemi komunist, edhe që investun shumë teknologji, fmive në zansve thunë o shfrytëzone për mirë teknologji, në dhe esë një përpara shpejt. Na, unë e punoj në arsim që 33 vite, na përpichemi me i orientu për me përdor për mirë, edhe në klasa, e tash ka që janë të varën, që nga mosha hershme, nga këto mjetet elektronike që janë dëmshme dhe për shëndetin, po. A më ndonë që do të mu ndërmarë, mu parandalu përdorimi TikTok-ut për persona që janë nën moshën dhe vjeqare, ose nën moshën pas të në vjeqare? Nuk di si me parandalu përveç prindve, prindve do t'jenë kujdeshëm. A më ndonë që nuk janë t'u angazhu sa duhet? Jo sa duhet, për me një herës, po sa ta bo një moshën të vogële, a japin telefonin dorë, do t'me të rjek, jo. Më dalë në atyrë, më marë në aktivitetet tjera, e jo veç në këto mjetët elektronike. Heq mirës është. Qka me ndonë që prindrit do të më ndërmarë? Mësë me leju, heq me bo. Heq mësë me alonë Facebook.